Buri të sjedhë lekët, unë rrisë fëmijët në shtëpi, deklarata e Armina Mevlanit acaron keq moderatoren. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Deklarata e Armina Mevlanit, gjatë puntatës së fundit të Gocat e Gra, zuri në befasi jo vetëm moderatoret e tjera, por ndoshta edhe publikun. Në diskutime sipër rreth temës se kush duhet i mbaj lekët në shtëpi, buri apo gruaja, Armina tha: "Un jam tradicionale, buri duhet të punoj të sjell lek, un të rris fëmijët në shtëpi. Tu përkushtohem atyre." Ishte Fatma që reagoi me njëherë habitur dhe deri diku e nevrikosur dhe kundërshtoi idenë e blogerës, e cila dëshiron të përkushtohet familjes. Kujtojmë që Armina prej disa vitesh është në një marrëdhënie me djalin e ish-kryeministrit Berisha, Shkëlzenin, por çifti ende nuk ka celebruar dashurinë e tyre me dasëm. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.